Horoskopi Vjetor 2024 zbuloni se çfarë ju pret. Çfarë duhet të dini për mundësitë që yjet po përgatisin për ju? Në vitin 2024 mund të na presin mjaft sfida, por nëse mbajmë një frymë pozitive dhe qëndrojmë në harmoni me natyrën tonë, rrethanat e mira do të mbizotrojnë jetën tonë gjithmonë. Mos u kushtoni vëmendje negativitetit dhe pakënaqësisë së njerëzve të tjerë, në vend që t'i lini të ju shqetësojnë në udhëtimin tuaj të jetës, zgjidhni lumturinë dhe qëndroni të gatshëm për të luftuar për atë që dëshironi. A do t'ju përgëdhel parashikimi i yjeve për vitin 2024? Ja çfarë kanë rezervuar yjet për këtë vit.